kufizuese për shkak të situatës së Covidit në vendin tonë. A do të shkojë Shqipëria drejt përforcimit të tyre sikundër një pjesë e mirë e shteteve europiane, apo në fakt do të dëgjoj kërkesën, thirrjen që ka ardhur ditën e djeshme nga epidemiologu Ali Mehmeti për ta hequr fare orën policore. Ndërkohë, nga burime pranë komitetit thuhet se në fakt aty po diskutohet për t'i shtrënguar më tepër masat sa i takon situatës Covid. Megjithatë, pas pak do të flasim me mjekun Ali Mehmeti dhe me sipërmarrës, me njerëz që i përkasin botës së artit, por edhe që e kanë profesionin e tyre pjesë të nevojshme edhe të jetës publike dhe të lirimit dhe lehtësimit të masave. Do diskutojmë me ta, shohim se cilat janë thirrjet e tyre dhe ku pritet të shkojë në fakt situata dhe masat e situatës së Covidit në vendin tonë. Por ndërkohë, në këto minuta të pjesës parë, do të qëndrojmë tek ish kapiteni i kombëtares sonë. Ai është shumë prezent her pas here në për panele sportive, në për emisione ku del dhe flet për sportin, por kësaj here do të flasë për familjen. Dhe shkas është bërë pjesëmarrja apo ftesa që i ka ndodhur djalit të tij, Rokos, i cili po ecën në gjurmët e babait, por jo nga kombëtaria shqiptare, nga kombëtaria e Irlandës. E kaq është dashur që të fillojnë komentet lidhur me zgjedhjet që ka bërë djali, sa ka ndikuar babai, po sigurisht Rudi Vata nuk mund të mos jepte një përgjigje, nuk e ka kursyer një reagim. Do të flasim për familjen, për zgjedhjet dhe shumë çka, duke qenë se është nga futbollistët e parë të larguar që në fillim të 90-s e nuk ka folur shumë për gjithë rrugtimin e jetës së tij, gjithmonë në aspektin personal familjar. E ndjekim në një përmbledhje çfarë është bërë sebeb reagimet e fundit dhe diskutojmë pas pak me të. Edhe pse nuk jeton në Shqipëri, ai është gjithmonë prezant në median ton kur bëhet fjalë për futbollin. Madje shpeshherë dhe shumë kritik. Rudi Vata, një emër mjaft i njohur në futbollin shqiptar, së fundi ka reaguar për djalin e tij 16 vjeçar Roko, i cili është duke ecur në gjurmët e babait të tij. Roko përfaqëson ekipin e Irlandës në U18 dhe njëkohësisht është pjesë e ekipit të dytë Celtic. Vendimi i Rokos për të përfaqësuar Irlandën shkaktoi bujë në Shqipëri, por edhe reagimi i Vatës ishte i menjëhershëm. U cilësua si akt i pabesë që luajti për një vend tjetër. Kam bërë kaq shumë për vendin tim. E kam përfaqësuar me nder dhe dinjitet. Nuk e kam tradhuar kur vendin tim, por ka njerëz që e tradhuan. Njerëz me ndje vogël, njerëz të lirë që nuk kanë ende lirinë e mendimit. E dua vendin tim me zemër, por Roko zgjodhi që të luajë me Irlandën. Ishte e para që e kërkoj. Kapiteni i kombëtares shqiptare në vitet 1995-2002, i cili prej vitesh jeton në Skoci, edhe pse ka qenë hermetik për sa i përket familjes, sot do t'na zbulojë më shumë. Shkojmë në shtëpinë e tim, na pret Rudi Vata. Të përshëndes, mirëmbrëma Rudi. Kënaqësi që jemi së bashku. Jam munduar ta mbash larg familje, nuk e folur shumë për të, ke dalë normalisht, ke folur për çështjet që lidhen me sportin, por ja që vjen dita që ndërthuren të dyja, familja dhe sporti, dhe të djali. Por të kam prekur të gjitha komentet, ndërkohë që për ju, besoj në familje, ka qenë një moment gëzimi, krenarie, që merë një ftesë nga kombëtari i Irlandës, apo jo? Po shiko, Roku normalisht, kur ka marrë një ftesë, ka qenë moshën 14 vjeçare. Ju e keni imagjinatën se si mund njihet një fëmijë 14 vjeçar kur e fton një vend që nuk është i tij për të përfaqësuar domohan atë shtet. E duke qenë se është fëmijë, jam i sigurt që është nis nga pasioni, nga dëshira për tik, për të pasur këtë eksperiencë, sigurisht ka kanë diçka tepër e rëndësishme, sepse jetojmë në një botë lirë, jetojmë në një botë ku shanset janë të barabarta. Ka lindë në një vend që çdo mundësi që jepet mund është me shfrytzu për të arritë qëllimin ta. Kështu që prej këti momentit që Rokusht i është ofru mundësia për të përfaqësu U15 vjeçar të Irlandës, dhe duke plëcu edhe kriteret për të marrë një pashaport irlandeze, sigurisht që ka qenë një opcion normal për të njekur atë, si tush, atë instikt, atë rrugtim, dhe mendoj që vetëm i ka bëa mirë, sepse ka bëa një djalë matë përgatitu,
e ka bërë një fëmi që në moshë të vogël, merë avionin vetëm, shkon në një vend të huaj, në një ambient të huaj, me shok të ri, me grup të ri. Si ndihesh ti, ti si baba, se kuptohet që për të një adoleshent që arrin këto rezultate nga pikpamja e karierës, sigurisht që është në gjithë të drejtën e ti të gëzoj dhe të bëj zgjedhjet. Ti si e ndjer? Po shikoj, kur shikoj rrugtimin e rrokës, kam parasysh edhe rrugtimin tim në një farë mënyrë, sepse unë në moshën 14 vjeçare jam larguar nga Shkodra me tren për të ardhur për të vazhduar shkollën e mjeshtrisë sportive në Tiranë, domethënë ato vite 84, 83, 87, sigurisht që kanë qenë ato vite normalisht të për të vështira që ne kena sakrifiku shumë për të shku, që ose dhe nga Shkodra deri në Tiranë ka qenë rreth 3 orë e gjysë ultim me tren. Por mu më duket krejt natyrshme, sepse më duket si kuraj po një paka shumë rrugtimin tem, por në një bot moderne, një bot lirë, dhe më duket paka shumë, e menoj vedin, kur unë kam kenë pozicionin e ti, dhe jam i sigur që unë kam kenë si fmi, fatmirësisht, kam basë gjelljen që më ka dashtë shpirti dhe zemra. Të do thosha, ëndra jote ka qenë kombëtarja shqiptare? Po, unë kur kam kenë i vogël, ne kena kenë një vend të myllën, dhe sigurisht që ajo imaginata jam e ma e madhe ose dëshirë ose andra ka kënë që një dit me mërit mu ba kapiteni kombëtare Shqipërisë. Dhe që në moshën 10 vjeçare unë mendoj që kam pas një plan të pashkruar në kokë, që dit për dit jam qu me idenë që unë do të mëri mu ba kapiteni kombëtare Shqipërisë, por dit për dit kam punu në atë mënyrë që më rritë gradualisht me artek ajo ditë. Kur nuk kam guxu me menu që unë një ditë mund të largohem nga Shqipëria, sëpse ka kanë edhe e pa mujtën me imaginu. Qartë, qëndrojmë, kjo ka qënë ëndra jote dhe duke qëndruar pak edhe tek paralelizmi që ti she vetën tënde sot tek gjithë ecuria e djalit. Ëndra e ti cila është? Po është fëmija. Ëndra ti është, kur të qënë zoti me një talent, unë mendoj që zoti gjdo fëmije qënë me një talent. Sigurisht që këte e ka qënë me një talent veçantë, në që ose zoti ka qënë me një talent, ti vetëm duhet me i ba me di që ke një talent që zoti si agalan në është të fëmijive tjerë, të agalan ty për një arsy, dhe detyra jote është me vlerësu shumë atë që të kalan zoti, me punu shumë. Qartë, a ju gëzua shumë për ofertën dhe me drejtë, ti do kishe dashur, kishte ardhur nga një kombëtare tjetër, nga kombëtarja shqiptare, ftesa, me shpirt flasë. Po shiko, unë jam shqiptarë, sinqerisht unë jam i hapun për çdo diskutim, por në prej momentit që neve menojmë që gjanat janë serioze, atëherë unë pse mos të menoj që edhe kombëtarja skoceze mund t'jetë interesu me një ditë, ku për kombëtarja skoceze ka kanë me vones e interesume, dhe më hanë Federata Skoceze, edhe Federata Shqiptare sigurisht që nuk ka tërgua së dhe një loj interesit, edhe sigurisht që nuk është faj jem që ose asë një nën punë, ose zyrtar që i për këtë departamentit veçantë për sektorin e tërive, me më kontaktu mu, sëpse ne jena njetë për me komuniku. Komunikimi është e vetë një mënyrë që neve nga qënë në konkluzionet përfundimtare. Për derësa unë nuk kam marrë një kërkes të tilë, unë jam i qetë në situatën të eme, sepse nuk kam ba në një gabim. Kam ba thjeshtë, kam ba detyren të eme si prim, dhe unë nuk guxoj me një ku të këvënimi ose të këdëshira e djalit të më. Vërtet, nuk mund t'ja thuash, nuk mund t'ja thuash ose e ke edukuar, e ke rritur me frymën për që një dit të bëhet pjesë e kombëtarës shqiptare? Po kjo nuk është se ti bashkë pjesë e kombëtarës shqiptare sepse unë dëshiraj mu ba pjesë e kombëtarës shqiptare. Sepse në këtë zanat, sigurisht tani në këtë moshën 16 dhe 18 vjeç, është periulla definitive, ma. Është periulla shumë delikate, është periulla pubertitetit, ku fëmijë si ndryshojnë hormonet, kështu që në aspektin biologik, unë e kuptoj edhe zhvillimin e ti. Detyra jeme është me korrigju në që ose ajo është me një veprim gabum, ose qëndron me fëmijë gabum, sepse unë si prind,
është hera parë që kam eksperiencën si prind. Edhe në këtë formulën e prindën, unë nuk e di se ka ndonjë shkencëtar që thotë kjo është formula më e mirë me rrit një fëmijë, por mundohem me rrit fëmijën rreth parë të shëndetshëm nga mentekoks edhe të shëndetshëm në fizikun e tij. Sigurisht që ai duhet në rreth parë më u bë njëri shumë i mirë, sepse është tepër e rëndësishme sot më u bë njëri i mirë. E po ishte njëri i mirë, jam i sigurt që njeriu i mirë nga jeta merr vetëm gjërat e mira. Dhe në këtë aspekt nuk jam shumë i kënaqur, por nëse ju më thoni që unë do imagjinoj që djali im mund të bëhet një lojtar i rangjeve ndërkombëtare, unë nuk e imagjinoj, unë mendoj që është shumë për mua bë. Mirë, dakor, tani dëshira, biseda sigurisht që ka që ti mund të thua, ku dëm, që mund të flisni me njëri tjetrin sa i madh do bësh, po u bëre i madh një ditë ose të bësh si baba, të bësh kapiteni kombëtar, zgjëra të tilla, po qëndrojmë këtu për një moment dhe kthehemi thuajse gati 30 vite më herët, kur ti le Shqipërinë dhe shkove jashtë. Unë kam lanë Shqipërinë në mars 91-shin, do më hanë mi 30 vite. Mi 30 vite. 30 vite. 30 vite e gjysëm. Kur unë jam largu për Shqipërinë, unë nuk jam largu për Shqipërinë për qefit, ose për dëshirës e dumikë. Unë jam largu për hallet, sigurisht si çdo shqiptar, është un jam largu fillimisht me fitu lirinë, sepse liria është gjaja më e rëndësishme në jetë. Për mua liria është tepër e rëndësishme, sepse duke pas lirinë jam i sigurt që ty do të vinë edhe mundësitë dhe pastaj e ke në dorë vet në ato mundësitë që ty do të ofrohen për me bas gjallën tënde edhe me një rrugtimin tënd. Kështu që un fillimisht kam kërku lirinë për t'u larguar nga Shqipëria. Më është dashtë më kërku azil politik në një vend tjetër, pra pikërisht mos meshjes kombëtare shqiptare në Francë, në Paris, në marsin e 91-shit, unë kam kërku azil politik në Francë, kam pas me veti një pal këpucë futbolit, kam pas në çantën time, kam pas një pal gjinse, një t-shirt, një fanel, një gjaket, një pal atlete, edhe $50 Amerikanë. Edhe kam kërku një shans për me mulla një mundësi që unë si shqiptar me vërtetu vlerat e mija profesionale. Një kohë që Shqipëria normalisht në atë vit ose në vitet e tjera më mërën ka kanë shumë fështirë mu akseptu që një racë shqiptare mundet me ba gjanat mjera ose mundet mu ba futbolist profesionist. Nga kjo pikpamje që po tregoje që kishe vetëm ato atlete, një t-shirt, një gjaketë dhe $50, për 5-6 vitet e ardhshëm, si vijoj, si ishte gjendja jote? Ajo që nuk na ke treguar, sakrificat që ne nuk dim. Sigurisht, po historinë teme e din gjithë Skotësia, e din gjithë Britania Madhe, edhe njerëzit që e din rrugtimin tem, shumë menojnë që mund të kthehet në një farë edhe filmit. Shumë thojnë pse nuk bën edhe librin me historinë, sepse është një rrugtim, një djal i ri, venos mu largu nga vendi i tij, mas një neshit ndërkombëtare, normalisht me $50 në xhep, sigurisht që kërkon një shans, se nuk ke më tepër se një shans, nuk ke mundësi më tepër se një shans, dhe për ta vërtetuar atë shans duhet ta shfrytëzosh maksimalisht. Dhe si shumë tjerë, unë zgjolla rrugën e sakrificës, edhe e kisha si qëllim u bë futbollist profesionist, edhe nuk kishte gjë që mu do të na lote. Edhe muajin e parë të provës që kam qenë në skuadrën e Le Mans, në kategorinë e dytë, ditën e parë unë kam thyr kavilën, kam tërheq ligamentat e kavilës, duke qenë i pa siguruar, duke qenë pas një lloj ndihme sociale, duke mos e fituar azilin politik, sepse azili politik mua mu refuzu, sepse në fakt unë nuk konsiderosha si një njerëz i keq shtrajtum ose si një njerëz në vendin tonë, qartë. I torturum, po isha si një njerëz i privilegjuar. Pra unë në një farë mënyrë ti e kupton që jeta është aq mizore në situatat veçanta sa ti je rrafsh me për tokën. Atëherë kur duhet të shfrytëzohet të vetmin shans ty të ndodhin gjithë aksidentet dhe as më pak as më shumë po me këmbët, me mjetin tënd të punës. Edhe e di edhe arsyen pse më ka ndodhur aksident, sepse qysh në atë moment që unë kam thyr kamen, kam fillu me besu edhe të diçka, domethënë
e madhe që ne e quajmë Zot, sepse pak a shumë, siç thotë edhe John Lennon, Zoti është njësia madhse e të mirës së të keqen, edhe ne gjanët i masim me të mirë me të keqe, edhe unë i mas sigurisht me punën. Edhe e dipë që më ka nëllë, sepse dikun kam gabu, rrugës unë kam gabu, diçka e kam ba keqë, sigurisht që kur je i ri, sigurisht që do të gabosh, por në pytje është, sa i Zoti ti je me kuptu gabimet e tuja, sa i Zoti je ti mu përkushtu të ajo që ti dënë me ba. Më thuj gabim, më thuaj cili ka qënë gabimi? Që ke kuptuar? Por, është histori e gjatë, sepse unë kur kam qënu në Francë, kam qënu me një grupë shok shqiptar që normalisht ato kanë qenë refugjat e 19 të korikut, kanë disa djemë të mirë, djemë të pashëm, dhe më hanu kanë qëndru me to, por unë jam largu pas të nga ato, sepse unë kisha qëndru në Francë për të ba futbolist profesionist. Edhe unë kanë vendosë mu largu nga i grupë, sepse nuk dëshirosha për me najtë rrugëve të Francë, dhe me marrë një rukëtim nështë që nuk do qënë të fjallën e mirë të shpia. Pra, normalisht ka kanë vendimi jem, a shumë ka laj me marrë një rukëtim të shtremt, sepse sigurisht që ti je një vend si që është Franca, ke shumë mundësi mu sjallë si që silën shqiptarë, por unë kam preferu me nërëshu rudin totalisht. Dhe jam i sigur që mas 30 viteve, njerëzit në është ta shumë majnë men atë rudin si të thush rebel të viteve 80, e normalisht unë kam ken një djatë rebel, unë kam ken, për sincerisht unë kam ken gjithmoni drejt edhe shumë punëtor, kjo më ka karakterizu mu, por rebel kam ken, por kam ba gabimet e rinis, sigurisht që i kam kuptu, nuk mi ka thanë kush, por kam dalë në të mahan kuptu. Rebelizmi apo të qënët i drejt? Bëri që, i bëri ja një sekundë, se duhet a kaloj pak shumë të e për sentimentale, bëri që në 97-ën, Ana, të linte kokën pas teje. Jo, ka kanë 95-ën. 95-ën, 95-ën. Si u njohët? Si u njohëm ato që është sot nëna e dy djemëve të tu? Faktikisht, unë johëm krejtë rasisht në një klub që normalisht unë shkosha një herë në vjetë dhe edhe ajo shkote një herë në vjetë. Ka kanë një tip feset unë me para krishtinjeve menoj dhe aty jam njoftë. Faktikisht, unë njifësha babajnë e saj, por nuk e disha që ka tëri vajza, katër vajza, sa kaj, dhe si s'pë di. Nuk e ke marrë vesh akoma? Normalisht, nuk e disha, e mora vesh kush është e bia, kuj është, kur e takova për herë të parë. Në më hanë që aty filloj rukëtimi jonë, unë u largova në 96 nga Skocia, ajo ka ardhë me mu, pas taj ka qëndru me mu, kena pas një rukëtim gjithandej në Qipro, në Gjermani, në Japoni, jena këthy një për ju kohet në Tiran, dhe sigurisht me kalimin e viteve, ka në ardhë njëtë dhe dy djemë, normalisht që Zoti ka ken i kanëshëm, ka ken i mirë, ka ken më kalan dy djemë që sigurisht që janë shumë sjashëm, janë shumë tregullt, kanë jetë normale. Si mund t'ishin ndryshe me një baba që më porositën të gjithë gazetarët sportiv me cilët doja një konsult para prake për para intervjisës me të dytë, më thanë Rudi Vata është Gjerman. Po ka një fjalë që e përshkruan është Gjerman, njeriu që nuk lëviz nga parimet e veta, kështu që normal edhe djemë të tjilë do ishin. Shiko, unë me të thanë drejtën, unë kam su shumë nga kultura Gjermane, edhe kam su edhe shumë edhe nga kultura Japoneze. Kam pas fatin që të punoj e të jetoj në këto dy vene. Thënë të gjitha këto sa i takon disiplinës edhe regullet, ama nga ana tjetër je romantikë? Dhe përshkruaj e vetën një bashkëshort romantik që bën dhurata, ditë i shfrytëzosh momentet. Jo, nuk bëj dhurata, sepse menoj që unë jam natural, kam shumë qef mi jetu ditë shumë thjesht, kam qef mi jetu ditë natyrshëm, nuk jam nga ato tipat që fokusohem të një datë veçantë, sigurisht dhe të linjet edhe në moshën, edhe në rinin teme, ka kënë nështë të gjaja ma e mirë që s'kena pasë dhe mundësi, po si kena festu, nuk kena badhurata të mërshme, edhe menoj që fmi duhet më rritë pak natyrshëm, unë këte kam shumë si parim, po këtu në Skoci,
kanë ato, kanë traditën që me do e mos festat speciale, sigurisht që janë, nështëta unë jam pak old fashion, por më pëlqen natyrshëm, më pëlqen çdo ditë me e kalu sa më shumë. Po mirë, unë sash për data të caktuara në një ditë që lën zemër, më bën një dhuratë, më bë romantik. Po dhurat më të bukur se të më han me kanë i shnetshëm ditë për ditë, me kanë i lumtur, më uqu me harmoni, më nuk mendoj që ka. Shu që, por gjithsesi të se di, romantizmin nuk e kuptoj, se këto lulet nuk jam qifli lulesh, në Shkodër kena pas plos të ranafila, edhe gjithë lule boret, por nuk kena pas... Dhe një tuf nuk e mblodhe nga Shkodra për me e cu dhurat në Skoci, në Edinburgh. Rudi, gjatë gjithë këtyre... viteve, ose më sa kur fëmijët kanë qenë të vegjël, ke dashur brenda vetes që të të ngjanin, të ecnin në gjurmët e tua, të ishin dhe ata futbollistë suksesshëm? Jo, nuk e kam pas, sepse djalin e madh e kam pas në futboll faktikisht, dhe sot e i ka 19 vjeç, dhe gjithaj djalë me e pa, edhe e ama i ka qute fëmijët në futboll. E kur unë e kam shku me e pa një herë djalin e madh e kam pa që ishte demele, nuk ishte fort pasion, edhe i thash, haqën kohën, këtë i thash me këte zanatin, sëpse nuk e qef me vrapu shumë, lene, në momentin që i thash, lene e la futbolin, pra nuk jam une nga këto print që dëshiroj u du që të bahet me do e mos, sëpse nuk është në pykje prini, këtu është gabimi ma i manë me nëjtë të print. Unë fatmirësisht kam pas një babë, një nanë që nuk kanë pas asë edhe një loj liljet me futbolin. Edhe si të thush, alla ato prind e mi edhe nuk baba jem vilës ka pas shumë fokusimin të shkolla dhe ka pas gjithmonë dëshirën që unë të marrë një shkollë të naltë dhe të kem një zanat mas futbolit, sëpse në futboli, si se dim, në kohen kur ato kanë jetu, ka kanë për një periull 7-8 vjeqare, 10 maksimum. Kështu që unë jam ba futbolist sëpse unë kam dashtë mu ba. Sepse unë e kam pas një dëshirë. Ruani nuk e kishte, edhe pse mamaja e çonte? Nuk e kishte dhe ka bërë gjanë matë mirë. Roko e ka. Po Roko e ka që zoti, pra, këte po thamone, kur zoti ty ta jep një dhuratë. Ku eshe atë 21 vjeqë? Dhe nuk po e them kotë moshën. Për gjitha ato vajza dhe gra, që ndoshta nuk janë shumë familjare me futbolin, deri në 21 vjeç, Roko apo fëmijët mund të luajnë me cilën do kontare, por me atë që do veshin, kur të mbushin 21 vjeç, me atë do luajnë gjithë jetën. Jo, ta japun informacionin më të sakt, sepse deri 21 vjeç ti po arritë me rrit shkallët, pra nga 17, 19, 21 vjeç, dhe mohan janë shkallët e grup moshave që kalon me ekipin kombëtar. Qartë. Edhe pastaj, mas 21 vjeçve është kombëtarja A, por ti nuk do të thotë që ti je 18 vjeç dhe nuk të kërkon kombëtarja A. Prej momentit që ti bën prezentim... Pa tjetër, po deri në 21, bab, do me më fakti që Roko ka veshur sot fanelën e Irlandës, nuk do me thonë që në që osa i do dojnë 21 vjeç, të luaj me kombëtarën shqiptare nuk luan, apo jo? Ajo do t'jetë zgjedhja e ti, dhe përfundimtare. Ku është 21 vjeç? Unë shpresoj shumë që t'jena dëmohan në atë pozicion që Rokut mri në atë situatë ku ajtë ketë mundësin me zgjellë, dhe jam i sigur që do të bëjmë zgjellin ma reale, ma të vërtet. Po me keni sinqert me ju, mu nuk më pëlqen në sistemi, në përgjithsi sistemi i shqiptar. Do më hanë, unë mendoj që Shqipëria këto 30 vite në përgjithsi është managju nga njerëz matrapaza, dhe qdo gja atje e kanë këthy në matrapaz lek. Edhe po ta shikosh edhe futboli, është një sport ku njerëzit do më hanë prind shumë investojnë me ba fëmijët e tyne, njëtë në kohë që unë mendoj që ka shumë pak mundësi mu ba kur njerëzit nuk janë të nërshëm, kur institucionet nuk majnë përgjithsi, kur shfrytëzojnë dhe më hanë naivitetin e njerëzve. Kjo është fatkeqësi e madhe. Dhe unë mendoj që futbolin Shqipëri është i drejtum keq, është i keq managjum. I kam arrit me pale skuadrat e grup moshave u 17, u 19, kanë shumë probleme me përzgjellin e talentave, shikoj që ka
shumë nepotizëm, shikoj që ka shumë qoka, shikoj që flitet shumë që duhet pagush. Ke ndonjë fakt për këtë? Konkret, për këtë që duhet pagush? Jo, jam i sigur që faktet ju i keni edhe tek institucionet e tjera, ju e dini shumë mirë se... Jo, konkretisht tu, për këtë që po flasim. Keni qënë gjithmonë kritik, sa i takon menaxhimit të... Unë di se sa herë që shkoj në Shkodër, takoj njerëz, prind, të cilët kanë pas eksperiencat e tyre me pas fëmit në grup moshat e skuadrave që ato i kanë qu, dhe ato njerëz më falemnërojnë shumë që unë në një farë mënyrët e leqoj zanin për to, sepse unë e kuptoj që Shqipëri mungon ajo forca e zanit, mungon liria, mungon ajo vendosmeria për me luftu për drejta tuja. Kështu që faktet janë që produkti i futbolit shqiptar është shumë cilësie dopt. Normalisht ne jena një vend shumë i vogël dhe duke qenë një vend shumë i vogël, ne kena një masivitet jashtëzakonshëm, po ta shikoni gjithmonë presidenti flet federatës, flet për masivitet futbolistash, për masivitet, por në një vend vogël ku historikisht nuk kena pas talenta të mleje futbolistat niveleve nërkomtare, ti nuk mund të kesh masivitet. Pra aty punuhet masivitet vetëm për të dalë të qëllimi i pares, në vend që me punu për kualitetin, për cilësin i cili dalohet. Mirë, është parimi që në qovë se do kesh shumë, ke mundësi me përzjedhë. Logika. Nuk është parimi me pas shumë, sepse nuk mund është ti një njëri që nuk është i mirë balancumë, kur nuk ka koordinim, kur nuk ka kontrol, dalohet ku që ka talent. Unë në thamë, Roko, Ruani. Po ku do dalohen, pra, në qovë se nuk dalin, në qovë se nuk luaj, në qovë se nuk aktivizohen, nga do dalin talentet. Talentin delë ashtu si që dalin në gjithë botin, i qënë zoti me pasionin rallë parë. Lujnë me top, është miti për në Brazil që lujnë gjithë me top atë rrugve dhe ke mundësi t'i pikasësh talentet. Gjithësësi, unë në Shqipëni nuk ka projekte afatgjata. Në Shqipëri njerëzit artificialisht janë batë pasur, aksidentalisht kanë mrit në pozicione që nuk i meritojnë me i pas, e sigurisht që automatikisht do të kesh edhe problemet sociale si që ka gjithë Shqipta. Thënë të gjitha këto, Rudi, me pak fjalë, në qovë se do të ketë ofertat të tjera, djali nuk e shëme kombëtaren shqiptare. Për shkak të gjithë tjerë arsyetimi? Jo, unë flasë në aspektin si prind, unë dëshiroj që fëmijën tem, kur unë e besoj që të vinë dhe të punojnë me një sistemi cili është i njoftun për korupcion, për shqitje neshjesh, për amatorizm, jam e sigur që asë ju po të keni 150 fmi, nuk ja do të dorëzoni fmi në tuj një amatorit i cilit i thot që duhet tërkosh neshjen ose duhet cilësh nërë të atil, sepse kështu ka thanë shefi i malë. Kjo nuk ka për të nolë, sepse kjo është një diçka kriminale e cila nuk duhet me nolë, jo vetëm tek fëmija jem, po tek asë një fëmi, kurse në sistemin shqiptar është këthy legale, edhe unë jam, okej, ju e pranoni, vazhdoni ta pranoni, por unë sigurisht që du të bizetoj me njërës serios, me njërës që kanë projekte serioze, jo me njërës që kanë projekte 90 minut, që se në Shqipni vetëm 90 minuta projekt kanë për medal të qëllimi. Pra për 90 minuta gjithë dojnë mu batë pasën. Në një kohë që futboli kërkon kohë, kërkon vite, për të rritë një talent, për të ba nga i talent në një yllë, sigurisht që është një rrugëtimi gjatë. E shqiptarët nuk durojnë, e kanë shumë problem, e kanë shumë problem. Duhet të kalisim durimin? Jo, duhet jena të neshëm rallë parë, si njëriti duhet me keni neshëm, duhet me keni drejtë, dhe tu keni neshëm, tu keni drejtë, kemi i ba punë të mirë. Duke i ba punë të mirë, sigurisht puna mirë, ka me cjellë dhe rezultatet e mirë. Pra, unë më vjen ketë, sepse unë vinë Shqipëri, e unë me Shqipërinë faktikisht kam 30 e sa kusur vite që kam ikë, jam largu, sigurisht që kur flas me pasione, me dëshirë, sepse zanati jem është tjeta jeme, unë kam lanë nanën e babën për futbolin, e kam da shumë atë zanat, nuk e kam të rathtu kur, jo vetëm atë zanat, po si burë, nuk jam burë që të rathtoj
domethënë në jetë, se tërëftari linët, nuk jam materialist që për materialin bajt gjithçka. Unë jam punëtor, jam serios, kam dëshirë me implementu, domethënë mentalitetin e punës, është i vetmi, si të thush, e vetme rrugë që më çu te suksesi. Edhe të banë muni krenar, edhe jeton i lirëshëm. Ti po arritën me përkën punëtor i malë. Faleminderit, në qoftë se për ta përmbyllur fjalën, se ta ndërprerën Duart Rokitjet në sekondat e fundit. Të lutem, kemi të i kaluar çdo limit kohor së bashku. Jo, kaq, unë vetëm kaq, du të thamë që njerëzit që e shikojnë që fëmijët e tyre i kanë talentuar dhe të pasionuar, t'i orientojnë e të mbështesin maksimalisht, por kur mos të pranojnë që talenti duhet me pagu për t'u baje i Zoti. Punëtori nuk duhet me pagu me u baje i Zoti. Fëmija duhet me luftu, qoftë se sistemi është i gabum, do t'a gjenë nyrën, ashtu si që kam gjetë une. Sepse edhe unë djali i një burrit e një grujet në Shkodër, që faktikisht nuk kena në i rëth njoftën, ose kena pas hapsina, unë e kam gjetë njërën teme mu ba lojtari ekipit kombëtar, në përmjet punës, në përmjet sakrificave dhe në përmjet insistimit, pra, në përmjet drejtsis. Faleminderit Rudi Vata që ishim së bashku, suksese edhe Rokos që u bë shkasti dhe i kësaj bisede së bashku në ftesë në pesë. Presim dëgjojmë për emrin e ti lartë e më lartë. Faleminderit juve. Të përshëndes, faleminderit shumë. Shkojmë një herë në një ndërprerje publicitare.